Do të shohim se si është situata në qytetin e Durrësit, aty ku shpesh herë rreshjet e shiut kthehen në problematike. Kemi në një komunikim të drejtë për drejtë korrespondenten tonë në Durrës, Klojda Gjuzi, për të parë se si është situata e motit aty. Klojda, të përshëndes. Shohim që pas teje ka shumë dallë gdeti. Si është moti në Durrës sot? A ka nisur rreshjet e shiut dhe a ka patur probleme me tragjetet në portin e Durrësit? Në fakt, Durrësi është zgjuar me erë të fortë e përpasoi edhe në ditë të hapur dallgët kanë qenë të mëdha. Megjithatë, deri tani nuk raportohen për probleme, burime nga kapiteneria. Na kanë konfirmuar që nuk ka pasur jo vetëm pezullim të tragjeteve, por as të peshkarexhave apo mjeteve të vogla lundruese. Të gjitha janë lejuar të dalin në ditë të hapur, pasi deri tani situata duket normale brenda standardeve në mënyrë që të secilit prej mjeteve lundruese të mund të dalë në det. Pavarësisht në fakt se gjatë mëngjesit nuk ka pasur rreshje shije, rreshjet e shiut kanë nisur vetëm para pak minutash. Deri tani, pasi është ende herët për të folur për problematika, situata është e qetë në Durrës, edhe pse shpeshherë në të tilla raste jemi mësuar të raportojmë për zonat përmbytura, për rrugën në pushtetin e ujit. Deri tani, pasi edhe rreshjet kanë qenë të izoluara dhe jo shumë intensive, situata paraqitet e qetë. Sigurisht në rast se rreshjet do të vijojnë me intensitet të tillë apo do të shtohen në orët në vijim, nuk do të mbetet kaq e qetë, pasi jo pak herë lidhjet tona kanë shërbyer për të ngritur shqetësimin e jo pak qytetarëve dursak për sa i takon problemeve me rrjetin e kanalizimeve, të cilat jo shpesh herë janë të përballueshme për të mbledhur apo për të kaluar ujin ndërmjet tyre, gjë që në fakt përpasoi shkakton edhe probleme me përmbytjen apo rritjen e nivelit të ujit në rrugë. Deri tani, fatmirësisht për shkak të ndihmës së kohës në rastin konkret, nuk ka pasur problematika, pasi investimet vijojnë të mbeten në ato kushte që kanë qenë gjithmonë. Përpasoi kemi parë jo pak herë raste të përmbytjeve që në Durrës janë bërë të zakonshme tashmë sa herë që ka shi. Dhe gjithmonë kur nisim përmbytjet, shfaqen edhe punonjësit e shërbimeve për të pastruar pusetat apo kanalizimet apo për të qetësuar situatën. Gjatë këtij mëngjesi, Klojda, pas përmbytjeve, gjatë këtij mëngjesi përpara se të nisin rreshjet e shiut, a ke parë punonjës të shërbimeve publike që marrin masa për të çmangur situata përmbytjes në lagjet problematike të Durrësit? Para se gjithasht duhet theksoj që jo gjithmonë ka pasur prezencë të punonjësve të bashkisë apo të ndërmarrjeve në varësi të kësaj bashkie që të mund të bëjnë përmirësimin apo normalizimin e situatës në kohë përmbytjesh, pasi shpeshherë qëndrojnë në mëshirë të largimit apo derisa ujit të rrishet vetë dhe nuk ka pasur jo vetëm ndërhyrje për parandalimin e situatave, por as ndërhyrje në kohën kur uji merr rrugët në qytet. Kështu që e kemi raportuar e thashë më parë në fakt që gjithmonë në raportimet tona kemi ngritur shqetësim për sa i takon përmbytjeve dhe ndërhyrjes emergjente që qyteti bregdetar apo bashkia e qytetit bregdetar duhet të bëjë në mënyrë që të shmang situatat problematike që krijojnë vështirësi në qarkullimin e automjeteve dhe në lëvizjen e këmbësorëve, pavarësisht të gjitha apeleve tona apo shqetësimeve të ngritura nga vetë qytetarët, ende nuk ka asnjë masë që t'i ndërmarrë për parandalimin e situatave, jo më tej më pas edhe për shmangjen apo ndërhyrjen në kohën kur situata bëhet problematike. Kanë qenë në fakt jo të pakta, secila parti që ka qenë në pushtet jo të pakta i ka pasur deklaratat e tyre për ndërhyrjen edhe për sistemimin e problemit të kanalizimeve në qytetin e Durrësit, por punë konkrete deri tani nuk kemi parë në asnjë moment, dhe edhe pse situata është problematike dhe investimet vijojnë, për shembull në lagje numër 18, sërish me rritjen e kanalizimeve nuk është ndërhyr që mund të jepte fund një pikë nevralgjike për sa kohë që ka përmbytje në qytet, që gjithmonë në të njëjtat raste përmbytet dhe krijon pakënaqësi dhe probleme në lëvizjen e këmbësorëve dhe qarkullimin e automjeteve. Mirë, qartë, Klojda, të falenderoj për këtë raportim të parë nga Durrës.